Përshëndetje, Samin, I'm Bromien e Djeshme dhe orë dhe parët në gjezit të kësaj të hënë, Prokuroria Posaçme në bashkëpunime oficerët e Birosë Kombëtare Dëtimit dhe Policinë e Shtetit kanë ekzekutuar masa sigurie, të cilat janë një procedim me më shumë se sa 4 persona. MCN ka mundur mësoj se bëhet fjalë për 12 persona, ndërsa për 4 prej tyre tashmë gjykata është bindur për nxjerrje urdhra dhe masa sigurie, mes tyre Aurel Zarka, drejtues i prokurorisë Vlorës, i cili është ekzekutuar ky mandat arresti, Eriona Dautaj, magjistrate oficere e ish prokurorisë krimeve të rënda, oficere e Birosë Kombëtare Dëtimit, por aktualisht ishte tek shkolla e magjistraturës për pozicionin e gjyqtares, Astrid Vladi, një biznesmen i njohur po ashtu edhe në procedimin penal të Toyota Yaris me 3.4 milion euro, e cila u bë sa çështje politike, por aq edhe drejtësisë, Radovan Çela, një shtetas i cili në rolin e avokatit është i përfshirë në këtë aferë. Kanë qenë degodimet ose çkodimet e Sky Anchor, të cilët kanë zbuluar aferën i përfshirë, në të cilën është edhe drejtuesi i prokurorisë së Vlorës, magjistrat me akuzën e ndikimit dhe ushtrimit paligjshëm ndaj funksionarëve publik, shpërdorimit detyrës dhe korrupsionit. Është një hetim që ndiqet nga prokurori Klodian Brau, ndërsa vjen kjo çështje të ketë sekretet i morë për shkak se SPAK thotë se sapo të përfundojë gjithë hetimi, atëherë do të ketë edhe një njoftim zyrtar. Bëhet fjalë për ushtrimin e ndikimit paligjshëm në mos hetimin e plotë të çështjes apo dosjes së Toyota Yaris, ka mundur mësoj MCN, ndërsa pritet edhe reagimi zyrtar i SPAK për të kuptuar se kush është ndikimi paligjshëm, cila është lidhja e këtyre personave dhe kush janë të tjerë të dyshuar që aktualisht vazhdojnë të jenë në hetim nga prokuroria posaçme, edhe pse thuajse është fundi i korrikut të ditë nxehta dhe SPAK do duhet ishte me pushime. Ajo që po ndodhe, pritet ndodhe, është se ky institucion do të jetë në punë dhe në funksion plot për t'i dhënë përgjigje dhe për të respektuar afatet për hetimet e nisura. Po sa mena. Arsen, kur kanë nisur dyshimet e para ndaj të arrestuarve dhe çfarë roli kanë pasur këta të fundit në dosje, nëse ke mundur ta mësosh këtë? Në fakt, dyshimet kanë qenë konkrete në momentin e dekodimit të Sky Anchor, komunikimeve dhe kodeve për cilat deri më tani jemi mësuar masivisht që krimi organizuar i kishte këto aplikacione, por janë zbuluar mjaft ngjarje kriminale. Kronologjia e fakteve dhe ballafaqimi i provave ka bërë që të paktën SPAK bindet që kemi një komunikim nga celulari i enkriptuar i prokurorit Aurel Zarka, i biznesmenit Astrid Vladi, i avokatit Ravodan Çela dhe Radovan Çela dhe i juristes apo i magjistrates, oficerës hetimit të krimeve Eriona Daute, e cila duhet të theksoj të paktën nga ekzekutimi i masave sigurisë që ka bërë SPAK deri në këto momente, rezulton se disa ditë më parë është larë vendit, duke u shmangur kështu arrestit, nëse ka apo një dekonspirim, ky operacion mbetet për të parë, por SPAK thotë se është në punë sipër, jo vetëm për këto 4 masa që ka mundur të bindë gjykatë. Jemi në këtë lidhje të drejtë për drejtë me kolegun Arsen Rusa, i cili është duke ndarë me ne detaje rreth operacionit të SPAK, i cili ka vënë në pranga 3 persona. Do të vijojmë sërish komunikimin, po Arsen ka pasur një ndërprerje të shkurtër. Do doja të pyesja edhe diçka përmende pak më larë, që këto janë persona të cilët janë bërë publike dhe të cilët janë arrestuar, por që po hetohen edhe persona të tjerë. Do të thotë kjo që mund të ketë të tjera arrestime në vim për sa i përket kësaj dosje dhe këtij hetimi? Në rast se SPAK do të bindë me prova gjykatën, absolutisht po, por ajo që ka vlen për të theksuar e se edhe personat e tjerë të dyshuar si pjesë e këti procedimi penal të Sky Anchor në sisteme e drejtësis, po jo pikërisht me dosjen ku është i proceduar drejtuesi i prokurorisë Vlorës Aurel Zarka, atëherë do të kemi, janë funksionar dhe ishë funksionar të sistemit të drejtësis, thot SPAK, të cilët duke shkelur ligjin dhe komunikuar në mënyrë sekrete, si që ka qenë aplikacioni masiv prej vidit 2018 dhe në vidin 2021 Sky Anchor, kanë abuzuar me postin me detyren duke bërë veprimet paligjshme. Mirë, Arsen, unë të falenderoj për informacione që ke ndarë me ne rreth kësaj çështje.